një top, një fushë dhe pasioni i pafundëm, edhe përse i vendosur në fshatin veri të Fierit. Këto janë fjalët që përshkruajnë më së miri Ladin, 60 vjeçarin e pazakont, jeta e së cilit është e pandashme nga futbolli, pasioni i tij i hershëm. Pengesat e jetës nuk janë dalën hovin për asnjë çast, çka e ka bërë që të vazhdojë të ndërrojë edhe në këtë moshë për veten, për niprit dhe për kombëtaren shqiptare. Këto këpucët theke të 90-ës? Në vitin 95. 95-ën. Kur kam lozër në një kampionat, më janë bërë dhurat këto. Mm-hmm. Dhe këto dhurat. Po pse i ruan? I ruaj ti kem kujtim. Do vi një ditë që do nuk do mundem më vetëm ti shikoj. Edhe do vetëm ti shikosh. Duhet ti shikoj. Nuk i hedh, i mbaj. Dhe topi dëmtuar ky nuk e hedh, pse ta hedh? Po tani pse s'erdhe me makinë, po the do vi me vrap, do vi në kamp. Mbyllja stërvitjes. Mbyllja stërvitjes, është. Domethënë nxemjen e ke nga shtëpia deri tek fusha me vrap. Po, me vrap. Edhe vi me vrap. Me vrap, po. Po. Vi tani, bëj një dush, në një darkë edhe në televizor. Kjo është jeta. Po në televizor që shikon? Gjithmonë sport. Mendova se politik. Po jo, politikë, se kam qef politikën. Se ke qef? Se kam fare. Vetëm sportin. Kampionat italian, angles, gjerman. I shikon gjitha kampionatet, gjitha ndeje? Po. Po pse për shumë mund t'ishe bërë ti në një komentator? Se edhe zërin e ke zërin. Edhe duhet ti ndjekër që i këto gjera, po t'ishe për shumë dhe më afer. Ma afer qytetit dhe mund të... Mendojnë që të ka penguar fakti që po kiqe në fshat? Po tani dhe penguar. Hajde ulemi ndërko edhe. Fshati, aq hapsira ka? E ka fshati këtë Ladi që ushqimin e ka të mirë? Ushqimin e është bio, është doke. Mm-hmm. Nuk e pse e blem. Filloj nga mishi, nga qumshti, nga çdo gjë. Në ke bio dhe nuk ka problem kështu, në ushqim. Po thoje që mund kishe shkuar jashtë, po më thoje pak më përpara. Po, edhe mund të shkuar. Nuk u nisa asnjëherë për të shkuar jashtë? Kam qenë në 98, më duket. Ku shkove? Në Greqi. Shkove në Greqi, ha? Po, mm-hmm. Në dokumenta kështu, se... Falsa. Ashtu ishte. Po normal, si në atë ko? Më prisë djali Gjagjajtë, mm-hmm. në Athin. Mm-hmm. Dhe u registrova me një ekipë atje. Në atin sa vjeq ishet? 98? Mund t'ishet e 30 sa vjeq. Edhe u futa me një ekip në Athin, mm-hmm. E kishte pullat e jeshile. E kishte, dhe fanelet e kishte të bardha me të jeshile. Okay. Dhe... Emrin e kishte skuadra pullat e jeshile? Prasi Napulja. Prasi nga Napulja? Prasi Napulja, e kishte ekipi që vajta unë. Edhe bera rreth 2 javë stërvitje. Qërë thanë? Më pranuan, biles ditën e parë nuk vajta nësi që e lodhur, ditën e dytë fillova stërvitjen. Mm-hmm. Edhe bëra 2 javë stërvitje, po doli problemi i dokumentave kështu. Dush më dokument që këtej për federatës, doli nësa probleme që nuk, po më kishin qep që të më mbanin, vetëm nga kjo. Dhe u ktheve pastaj nga Athina? Punova. Apo vazhdove punova atje? Punova ca, ko e erdha pastaj. Sa vite punova? Nja 6 muaj. Pas ke qëndruar shumë? Nuk qëndruar shumë. Qëndruar. Ti shkove ati vetëm me qëllimin për të bërë futbolist? Me qëllimin vetëm për të luajtur. Po në një sport tjetër? E ke patur qef apo vetëm futbollin ke qenë efektiv? Futbolli dhe bicikleta. Edhe bicikleta. Në kohën e Beharit, se kam atë bicikletën, këtu kam një bicikletë kursi. Mm-hmm. Ciklitash. Edhe bëj, po them, mbi 50 km në ditë. 50 km në ditë? Fier, dyjak dhe kthesh. Edhe kthesh me bicikletë? Po. Po e takohesh shumë me ciklistat huaj? Po do takohesh. Ç'thoni, ç'komentojnë? Ata me ciklistat e Fierit. Kujtojnë që erë profesionist apo? Po, kujtojnë, po. Se le garën deri fund. Se le garën, ë? Vetëm gara nuk lidh. Do kur ajo. Kur ke qenë i vogël që të pëlqente futbolli, që ti e kishe shumë pasion. Kur lindi ky pasion? Ke qenë ja 12 vjeç, po më thoja. Po dhe me i vogël? Edhe me i vogël akoma. Se tani të vegjil, dilim të fusha, me top, me... Vazhdonim, atë stërvitjen, luanim. Niseshim në darkë në orën 9 këtu, vinim luanim në fjerë, që ishte temperatura minus 4 gradë.
në kalqeto, se stop dimë. Gjatë dimë, të? Gjatë dimë, dhe lunim kalqeto. Po të them 2-3 herë në javë, benim kalqeto. Po pozicioni që ke mbajtur, gjithmonë mes fushor i qendrës? Në kalqeto los mbrojës. Mbrojës? Po pse mbrojës? Më duke se kur jam i sigurt nga të tjertë. E, kuptaj. Kur luaj mbrojës. Nuk duhet që të bëhen gabime. Je nevrik shumë në futbol? Shumë. Je shumë nevrik, ha? Futbolit duhet t'jesh nevrik, po si je nevrik s'besh futbolist. Ama. Unë të los futbol, të qesh ose të ashtu nuk... Në bas ndeshjes ndryshtojnë gjerët. Në bas ndeshjes fillon ndryshe? Po. Po Tiranës e mendove asë njëherë për shumë, zhvendosesh në Tiranë? Po... Tani e mendojnë, po... Do dhe në qikë. Do në të lekë në të go? Do në të lekë, do në të... Budget. Se mendove fshatin të rgojshë? E flisje për shumë me gruën, e flisje me... Doja që ta shumë, po... Uh-huh. I festuam tu... Bëm ndërtesën, plus fëmija do shkolluar. Një shkollë lartë në Tiran do para. Do shumë para, va? Do shumë para. Dy vajza unë i kisha, po them, në vit e në vit. I ke patur afër me njëra tjetër? Po, dhe ja dollën. Njëra mbaroi mjekësinë, tjetëra financën. Mjeke që ka shkuar jashtë, po? Eshtë në Tiran. Në Tiran? Në Tiran. S'ka lëvizur, pak? Nuk ka lëvizur, njëra. Nësa tjetra është për financë, kam baruar dhe ajo me master, me gjitha. Do të shkoj në Gjermani, mjekja? Qef ka. E ka me qef, po? Po, ka qef. Kë doja të bëje futbolistë nga këto të dyja? Po të dyja lunin, kur i merja në plajsh, konë në Beharit, lunin e mua të dyja. Të dyja po thuj beshin po të t'indikja, po u qepën shkollës. Kush ka qenë pak me më shumë talent? E madhja lunin. Më... Mjekja? Mjekja? Po, luan dhe me mjekja. Shë. Luanit shu, dinit për stërvitin të dy bashkë? Dilin, kur dilja unë në fush, vinin të dy e bërë. Vinin, e? Vinin, po, po. E ke patur qef ta kishe një djallë? Shumë. Shumë qef, e? Po. Vetëm për ta bëja futbolistë, jo për gjithë tjetër. Do ta stërvisja vetë. Shiko, do ishe ti trajneri, e? Po. Unë do ta... Po, do të kishte thënë dhe aji duat bëjë mjek. Do shikonte uniforma gjitha që i kam unë aty. Unë kam bluza tamam për futbol. Pse nuk e bëre futbolliste vajza? Se koha sot ka ndryshuar futbollistet. U qep shkollës. U qep shkollës, e kishte me shumë qep shkollën. Po, më kanë mësuar, kur të më kanë mësuar, kanë qenë mbi 9 mesatar janë. Bravo. Të dyja vajza. Edhe prandaj nuk i hoqe nga studimet edhe thele të bëhet. Po sporti ka lek, Ladi, si mendonte? Për të mos humbur asnjë prej intervistave në Real People, bëni subscribe në kanalin e Euronews Albania.